A mund shuhet ky vizion që e mbollët ju me votën dhe me besimin tuaj? Përgjigja është e qartë, me një zë, jo, asnjëherë. Ky është momenti ynë, ky është momenti i një gjenerate që nuk pranon më propagandë, që nuk pranon më gënjeshtra, që nuk pranon më trajtohet si numër. Sepse ne e dimë, kush e sheh politikën si pushtet, përfundon rob i saj. Po kush e sheh politikën si mision, e ndryshon historinë. Dhe këtë e kemi bërë, dhe këtë do vazhdojmë ta bëjmë. Voto numrin 7, një zë.